Autoritetet shëndetësore në Kosovë thonë se shumë shpejt pritet miratimi i dozës së tretë të vaksinës kundër COVID-19 për persona me probleme shëndetësore. Faik Hoti nga Ministria e Shëndetësisë tani një bisedë me Zërin Amerikës se kjo çështje tashmë është trajtuar nga Komiteti për Imunizim kundër COVID-19. E rëndësishme është që Kosova ka një stok të qëndrueshëm të vaksinave dhe ne do të vlerësojmë në bashkëpunim edhe me profesionistët shëndetësorë se cilat kategori do duhet ta marrin dozën përforcuese apo dozën e tretë varësisht prej gjendjes së tyre shëndetësore dhe rrethonave epidemiologjike në vend. Deri më 12 nëntor në Kosovë rreth 747.000 qytetarë janë vaksinuar me 2 doza apo rreth 40% e popullsisë së përgjithshme. Rënja e numrit të rasteve të reja të infektimeve ka bërë që të bjerë edhe interesimi për të vaksinuar. Kjo ka bërë që autoritetet të hapin mundësinë e vaksinimit pa caktuar termin në të gjitha qendrat e vaksinimit, por edhe jashtë tyre. Numri i rasteve të reja dhe të vdekjes javëve të fundit në Kosovë ka shënuar rënje të madhe në krahasim me 2 muaj më parë, kur Kosova u përball me situatën më të rënd shëndetësore që nga shfaqja e pandemisë në mars të vitit të kaluar. Gjatë muajit nëntor në Kosovë janë regjistruar 2 raste të vdekjes dhe 165 raste të reja të prekurve si pasojë COVID-19. Autoritetet shëndetësore thonë se ka rrezik të përkeqësimit të situatës me shfaqjen e variantit të ri Delta Plus të koronavirusit. Gjatë javëve të kaluar, Ministria e Shëndetësisë, përkatësisht Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik, ka dërguar 70 mostra për analiza në një institut gjerman, po flasim për mostra të cilat janë konfirmuar si pozitive në SARS-CoV-2 në Kosovë. Dhe nga 59 prej këtyre mostrave të analizuara, 12 prej tyre kanë rezultuar të jenë raste të detektuara me variantin Delta Plus. Ekspertët shëndetësor janë shprehur të shqetësuar për shkak të tubimeve me qytetarë pa respektim të masave kundër COVID-19 nga partitë politike në Kosovë, që të premten përmbyllin fushatën për raundin e dytë të zgjedhjeve për pushtetin komunal që mbahen të dielën. Ne u kemi bërë thirrje që si institucione, pavarësisht nëse është fushatë zgjedhore apo jo, të gjitha ata që janë pjesëmarrës në këtë fushatë të zbatojnë rekomandimin dhe masat në fuqi, sepse vlerësojmë që grumbullimet e panevojshme mund sjellin një rrezik potencial për shëndetin publik. Për fat mirë fushata përfundon sot në Kosovë dhe ne shpresojmë që kjo të mos jap ndonjë impakt negativ në situatën e përgjithshme epidemiologjike, duke qenë që ka qenë ashtu e shkurtër. Vëzhguesit i kanë kritikuar partitë për standardet të dyfishta në zbatimin e masave kundër koronavirusit, ndërsa kanë shprehur shqetësimin për mundësinë e rritjes së numrit të infektuarve pas zgjedhjeve. Aktualisht, sipas të dhënave të fundit të Ministrisë së Shëndetësisë në Kosovë, janë gjithsej 427 raste aktive me COVID-19. Të premten u regjistruan 16 raste të reja nga 1351 teste, ndërsa u shënuan një rast i vdekjes nga pasojat e COVID-19. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu. Prishtinë.